Vestimet e kryera gjatë tre viteve të kaluara ishte qëllimi kryesor i vizitës që nën kryetarja e qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, Radmila Sheqerinska, ja bëri komunës së Mavrofe Rostushës. Ajo foli për investimet më kapitale që janë realizuar në këtë komunë në veçanti dhe në nivel të të gjithë vendit në përgjithësi. Në një komunë relativisht të vogël, me kapacitete modeste financiare, të shihni fasadë të renovuar në shkollë dhe spital dhe të shihni objekt të ri komunal të ndërtuar sipas standardeve më të fundit, me të vërtetë është rast i rrallë. I vizituam edhe disa rrugë që janë rikonstruuar apo janë në rikonstruime sipër dhe mund të them se komuna për më pak se 3 vite ka bërë çudi të vogël. Duke shfrytzuar mjetet nga buxheti i vet, mjetet të qeverisë dhe donacionet të huaja, kjo komuni vendosi të gjitha në funksion të zhvillimit lokal. Para 3 viteve trashëguam shtet që ishte shkatruar dhe ku paratë e qytetarëve harxoheshin për muze, fasada barok dhe përmendore. Për këtë arsye ishin të shkatruara edhe spitalet dhe objektet komunale. Këtë lloj politike ndryshuam rënjësisht dhe gjatë 3 viteve të kaluara arritëm të investojmë 1 miliard euro. Plani ynë është që gjatë 4 viteve të ardhshme këtë numër ta dyfishojmë dhe të investojmë aty ku është më e rëndësishme, me shumë totale prej 2 miliard euro. Ajo undale dhe te kriza që shkaktoi virusi korona, por që si pasaj nuk paraqiti pengesë që të vazhdojnë investimet kapitale në përfushat thelpsore që janë kapacitetet shëndetësore. Vonrednata sustojba i krizata povërzana so koronavirusot, edhe në momentet më të vështira të koronakrizës, vazhdojnë realizimet e investimeve kapitale. Për këtë arsye, jemi të sigurt se investimet tek qytetarët, arsimi dhe shëndetësia janë kyçe në këtë situatë. Pikërisht, kjo krizë na tregoi se sa është e rëndësishme të investojmë në fushat thelbësore, si që janë kapacitetet shëndetësore. Ajo undal edhe tek rrugtimi që ka bërë vendi drejt NATO-s, duke cilësuar këtë si një projekt madhor apo investim direkt në përparim dhe progresin tonë.